Ishte brenda në makinë, por I shpëtoi plumbave. Zbulohet identiteti personit që shoqëronte Nard Polin. Giovanni Mirashi ishte personi I cili ka qenë në automjet me Nard Polin në momentin kur ky fundit është ekzekutuar me 20 plumba. Mësohet se Mirashi ishte punonjës I servisit aty pranë dhe I ka shpëtuar mrekullisht plumbave të cilët kishin si objektiv të vetin 35 vjeçarin Nard Polia.